Guri. Bumezi. Așa. Nëse keni marrë pamje të mjaftueshme, do ta kishim filluar ceremoninë. Vetëm ju lutem. Atëherë të nderuar të pranishëm, e nderuara Presidente e Republikës Kosovës, shkëlqësia juaj, Dr. Vjosa Osmani Sadriu, e nderuara Teuta Rugova, e bia e Presidentit Ibrahim Rugova, e nderuar kor diplomatik, mirë se na erdhët në shkupin ton të dashur, konkretisht në komunën e Çajirit. Sot, pikërisht në këtë vend, do të shpalosim emrin e ri të rrugës që gjendet pranë nesh dhe mban emrin e presidentit historik të Republikës Kosovës, njeriu që është sinonimi mishrimit të aspiratave, shpresave, idealeve më fisnike të qytetarëve të Kosovës në veçanti dhe të shqiptarëve në përgjithësi. Pra atëhere idealet të cilit i mbrojti me një përkushtim të jashtëzakonshëm, me një qëndres epike dhe me sukses shumë të madh, Ibrahim Rugova. Thuhet se burrat e mëdhenj e shkruajnë vet historinë. E Ibrahim Rugova pikërisht e shkruaj vet historinë e Kosovës, sepse vizioni i tij ishte tet i qartë, asgjë më pak se Kosovë të pavarur dhe ndërkombëtarisht të pranuar. Për të hapur këtë ceremoni të inaugurimit të rrugës Ibrahim Rugova, fillimisht të ftoj kryetarin e shkupit të vjetër, gjithsesi kryetarin e komunës së Çajirit, që është edhe një koqir një herit edhe i ngjarjes dhe kjo rrugë gjendet këtu në komunën e Çajirit, profesor doktor Visar Ganion, urdhëro kryetar. Të nderuar, të pranishëm, e nderuara Presidente e Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj, Vjosa Osmani Sadriu, e nderuara bia e Presidentit Ibrahim Rugova, Teuta Rugova, i nderuar kor diplomatik, të nderuar deputet, të nderuara media. Është nderë dhe krenari për ne që jemi mbledhur këtu, për një akt historik, jo vetëm për banorët e Çajirit, por për të gjithë shqiptarët nga do që janë. Në një nga lagjet më të vjetra dhe shumë pranë kalas së Shkupit, sot po e personifikojmë presidentin historik të Republikës së Kosovës, Dr. Ibrahim Rugovën, duke ja vendosur emrin e tij njerëz nga rrugët e kryeqendrës së vendit tonë. Në Shkup, ku ai shpesh vinte dhe gjente mikpritjen në familjet e këtushme. Ibrahim Rugova,
pikërisht ky emër do të qëndroj në dokumentet personale të qindra qytetarve të komunës së Qairit. Kjo është gjëja më e vogël që mund ne të bëjmë për dikë si doktor Ibrahim Rugova. Një njeri që deri në qastin e fundit të jetës e ti, frimoi për Kosovën në veçanti dhe për shqiptarët në përgjithësi. A ishte arkitekti ideor, i cili me filozofinë e ti paqësore projektoi të ardhmen e Kosovës, si shtet i pavarur në bashkëpunim të mirëfill diplomatik me shtetet e bashkuara të Amerikës dhe vendet e bashkimit Europian. Ai nuk heshti kur për mes politikës, por edhe për mes studimit të letërsis dhe gjithsesi me përpjekjet e ti problemin e Kosovës e nëzori lartë në agendën ndërkomtare. Në teorin e letërsis, ideja e ti themelore ishte refuzimi estetik, që më vonë në politik dhe të bëhet ide e refuzimit politik gandist i sistemit Jugoslav dhe më vonë ati i sërë. Ai nuk e përjetoi Kosovën e pavarur, por jetoi me vizionin për të. Këtë dëshirë e përçoi përmes veprave, punëve, përmes fushatave që udhëhoqi për paqe dhe demokraci për Kosovën e me këtë e fitoi respektin e botës demokratike. I madh e i vogël, jo vetëm në vendlinjën e tij, por gjithkund e din se kush ishte Ibrahim Rugova. Sepse edhe po të vdes njeriu, veprat nuk vdesin kur. Ibrahim Rugova ishte zëri arsyes dhe maturist që i ndihmoi popullit të Kosovës për të vënë bazat për një të ardhme shtetërore. Ishte vizionari që ja vendosi themelet të Kosovës së sotme stabile, demokratike dhe përparimtare. Kishte një shpirt realizimi, tolerance dhe dialogu të pashoq. Doktor Ibrahim Rugova vërtet nuk e pa Kosovën e lirë me sytë e vetë, por ne sot jo vetëm që e shohim Kosovën e lirë, por edhe emrin e tij po e personifikojmë jashtë kufive, gjithandej që kur mos të kap asnjë grimcë e haresës. Jeta, shpirti, vepra Ibrahim Rugovës që mot janë shëndruar në dritë e në frymëzim për të gjithë shqiptarët nga do që jetojnë. Dhe këtë nderim që po e bëjmë sot për Ibrahim Rugovën, dëshmon më së miri se ai ishte një lider, ishte një nga liderët më të shquar të kombit shqiptar. Por në fund të nderuar, do të doja të përsërisja një nga thënjet më të çmuara të Ibrahim Rugovës. Në jetë duhet patur vullnet e durim, të mirat vinë pas. Presidente, ju faleminderit pa mas që na keni nderuar sot dhe bashkë me ne po e zyrtarizojmë rrugën e paraardhësit tënd Ibrahim Rugova. Emri i cilit është një nga 66 emrat e rinj që kanë marrë së fundi rrugët e komunës së Qairit, në mesin e të cilave janë shumë figura të shquara që do të jenë gjurmë e përhershme e përkujtimit për të gjithë gjeneratat e reja. E Ibrahim Rugova tani e erdhi e do të qëndroj për herë në shkupin e ti që e deshi me zemër. Faleminderit shumë për vëmendjen. Në mesin tonë kemi sot një grua, model i udhëheqjes një shteti demokratik. Një grua frymëzim për gjeneratat e reja dhe një vizionare e përkushtuar për ta çuar Kosovën sa më përpara. Për ne si Qair dhe Qairas, e si Shkupian, është një tjetër akt historik që emrin e presidentit të parë të Kosovës po e personifikojmë me prezencën e presidentes aktuale të Republikës së Kosovës. Shkëlqësia juaj, doktor Vjosa Osmani Sadriu, mirë se na erdhët, fjala është për juve. Faleminderit shumë të dashur qytetar të Qairit, i nderuar kryetar Ganiu, ju faleminderit shumë për këtë nder të jashtëzakonshëm, jo vetëm për ne që jemi sot këtu prezent, për familjen e presidentit, por për të gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës, duke përjetësuar presidentin ton historik. Të nderuar deputet, të nderuar ministra, shumë e dashur familje Rugova, e dashur Teuta, të nderuar pjesëmarrës, i nderuar ambasadori Republikës së Shqipërisë dhe ambasadori Republikës së Kosovës.
Vërtet është të nderi madh që të jem në mesin tuaj për një rast shumë të veçantë, që përfshin emërtimin e një rrugë të komunës suaj me emrin e presidentit historik të Republikës së Kosovës, dr. Ibrahim Rugova. Qajiri do të jetë për jetë i nderuar, që po e përjetëson emrin e presidentit Rugova në këtë rrugë, dhe pa dyshim që kjo tabel me këtë emër është udhërrëfyese jo vetëm e rrugës, por edhe e veprës së presidentit Rugova. Janë rrugët ato që i lidhin njerëzit, qytetit dhe shtetet, ndaj kjo rrugë me këtë emër jo vetëm që do ta lidh Qajirin me pjesët tjera të këtij shteti, por do të jetë edhe motiv shtesë për qytetarët e Kosovës që të vizitojnë. Duke vendosur emra të mëdhenj të historisë sonë në këtë rrugët tona, ne e nderojmë të kaluarën tonë, por më shumë edhe të tashmën, duke u lënë brezave dëshmi për kontributin e burrave, grave tonë për lirinë dhe për shtetë ndërtimin. Presidenti Rugova ishte ati themeltar i Republikës së Kosovës, një ndër njerëzit që dha më së shumti, e kontribuaj më së shumti për pavarësin që e gëzojmë sot. Njeriu me shall i cili fatin e ti jetësor e bëri një me atë të Kosovës, duke punuar për të deri në qastet e fundit të jetës së ti. Rruga me emrin dr. Ibrahim Rugova do të na kujtoj të gjithëve përherë orientimin që duhet ta ndjekim, por edhe të sigurohemi që qëndrojmë vazhdimisht në kahjen e duhur. Rruga nuk ka të bëj vetëm me drejtimin e sigurt, por edhe me të jetuarit të një jete të mbushur me qëllim. E qëllimi për të cilin jetoj e veproj presidenti Rugova është qëllim që na mban në rrugën e tij edhe sot. Ju vërtet e keni hjeshuar komunën tuaj, sepse emrat e rrugëve janë pasqyrë e historisë, e kulturës dhe e identitetit tonë kombëtar. Rrugët si kurse kjo me emrin e presidentit Rugova ofrojnë edhe ndjenjën e përkatësisë dhe identitetit. Ato do të jenë pikë referencë për banorët e Mëxhier për shkak të emrit domethënës. Le ta vlerësojmë rëndësinë e emrave në rrugët tona dhe t'i përdorim ata emra për t'u lidhur me historinë dhe kulturën tonë. Emërtimi i rrugës suaj me emrin e presidentit historik të Republikës së Kosovës do të jetoj po aq gjatë sa edhe vepra e tij. Do të jetoj përjetësisht, sepse vepra e tij vërtet ka lënë gjurmë të pashlyeshme në historinë e kombit shqiptar në përgjithësi, por edhe për qytetarët e Republikës së Kosovës në veçanti. A jo vetëm që vuri themelet e shtetit të Republikës e Kosovës, por një kosisht u kujdes që ato themele mos të mund të shkunden në lëvizën kur, duke ndërtuar alianca aq të fuqishme, të cilat i mbajmë e i mirëmbajmë edhe sot, e na ndihmojnë që liria jon, pavarësia jon dhe shteti jon të jenë po aq të përjetshme sa edhe vepra e presidentit ton historik, i cili mbetet udhërrëfyesi ynë i çdo ditshëm. Ju falënderoj shumë për këtë nder të madh për gjithë popullin e Kosovës. Tani ju ftoj që bashkërisht të bëjmë edhe inaugurimin e rrugës me emrin Ibrahim Rugova në komunën e Qajirit. Më pas do të zhvendosemi në margaritarin ton të çmuar, qershin e vjetër, ku është edhe shtatorja e Gjergj Kastrios Këndërbejot dhe Hasan Prishtinës. Presidente, faleminderit që na përzgjodhët të jeni mysafir këtu me ne në këtë vizitë tuaj historike. Urdhroni. Sigurimi. Thank you.
camera.